ndodh tani në Tuz pas zgjedhjes së këshilltarëve, janë këshilltarë që zgjedhin kryetarin, do të jetë sërish Nik Gjeloshaj kryetari i Tuzit. Si veprohet? Po, praktikisht Nik Gjeloshaj do të vazhdoj mandatin, detyrën që e ka pasur edhe 4 vjet këto 4 vjet të fundit. Praktikisht këtë herë ka edhe më lehtë sepse nuk ka nevojë me marrë kurkë. Në koalicion. Besoj që nuk do të shkojë në drejtim. Besoj që nuk do të shkojë në drejtim. Besoj që do të marrë edhe grupe tjera, se këtu janë praktikisht 4 lista që kanë fituar vota. Besoj që demokrat do t'i fusë në pushtet. Ndërsa dy grupe tjera do t'jenë në jashtë, do më thënë në opozitë. Do t'qëndrojnë në opozitë. Edhe partia, po, edhe partia e Gjukanovicit, edhe partia kandidatit tjetër për president Dragin Javuksanovic. Është shumë më rëndësi ka qenë që të fitohet edhe mandati dytë, që të vazhdohet me zhvillimin e Malësisë dhe me projektet e filluara, se vërtet Malësia për 4 vjet të udhëhequr nga kjo garnitur e shqiptarëve ka ndryshuar shumë.